Atëherë kaloj me Vlorën. Mirë, kaloj me Vlorën sepse ky është informacion që me siguri dhe ke shumë të drejtë, sepse televizionistët e sigurisë. Më të rëndësishme se më të rëndësishme. Skuadra italiane, po gjithsesi, ju afalim. Atëherë, shkojmë në Vlorë, kemi një rolën gazetarin ton, pritet të shtojnë që data 15 korrik do të ishte pikërisht dita që do të hapeshe edhe bypassi i Vlorës. Pam në media që duket data 15 korrik, duket që do të jetë një premtim i mbajtur, kështu që 15 data 15 16 rëndësishme është hapet apo jo Virola. Kështu që na trego pak, është një premtim, mund ta quajmë një premtim të mbajtur këtë? Aulena dhe Blendi, mirë mëngjes. Në të vërtet, bypassi i Vlorës që prej ditës së djeshme është pothuajse i kalueshëm në le të themi pjesë konsiderueshme të gjithë gjatësisë së segmentit rrugor, i cili le të themi ende nuk ka përfunduar punimin në të gjithë gjatësinë e tij, por nga dita e sotme do të jetë i aksesueshëm, ku pritet që të ketë edhe pas pak minutash edhe një vizitë zyrtare të ministres Balluku për të inauguruar le të themi çeljen dhe funksionalitetin e këtij segmenti. Në fakt, sipas zonjës Balluku ka pasur disa vështirësi dhe thuhet se projekti ka zgjatur pak më gjatë në kohë dhe nuk ka qenë i aksesueshëm qysh në nisje të sezonit turistik, pasi kilometrat e para, pra nga Kanina deri në kilometrin e 20, kam pasur le të themi vështirësi strukturore për të ndërtuar, duke qenë se ka qenë e gjithë gjatësia e aksit me vepra arti, ndërsa nga ana tjetër le të themi edhe pjesa e varrezave të qytetit është dashur që të ndërhyej tërësisht në projekt, duke pasur parasysh që projekti i parë kalonte mespërmes këtyre të fundit. Të gjitha këto kanë shkaktuar ato vonesat që e kanë bërë qytetin e Vlorës përballet me trafik të shtuar tani më nga dita e sotme, të gjitha ata të cilët nuk e kanë Vlorën destinacionin e tyre final, por drejtohen për në jug të vendit, do të mund të frekuentojnë bypassin dhe do të ketë sinjalistik të shtuar rrugore atje për t'i paraprirë le të themi të gjitha të papriturave që mund të ketë një aks i cili ende në të vërtetë konsiderohet kanë tjerë ndërtimi dhe gjithashtu do të ketë edhe prezencë të shtuar të policisë rrugore. Megjithatë, bypassi i Vlorës konsiderohet një prej rrugëve dhe më të bukura panoramike që mund të ketë Shqipëria dhe Njerola, ne të shpresojmë. Ku e marrim ne bypassin e Vlorës? Ku e takojmë këtë? Për ne që endes... Pra, imaginoj, vim nga Fieri, gjitemi lartë, pra kalojmë atë lagunën Nartës atje, dhe ku e marrim bypassin? Nuk hyni fare në qytet, pra që është në daljet autostradës Levan në Vlorë, në kraun tuaj të majt, ka një dalje për bypass, dhe a i ndërlidhet automatikisht me pjesën e cila shkon në Kanin dhe mandej merë gjitët, le temi, në mal për të kaluar mbi Vlorë për të dalë në Orikum. Ndërko, ka disa pika në cilat mund të meret bypass, dhe nëse keni hyrë në qytetin e Vlorës, ju mund të aksesoni këtë në përmjet rrugës e Kaninës, mund të aksesoni gjithashtu edhe në përmjet rrugës e spitalit, që është rruga e fshatrave të Vlorës, ka shumë një elitëse me bypassin, mjafton që të keni, le temi, prioritet që të frekuentoni këtë të fundit për dalë nga qytetit. Më jep edhe një skenar të fundit, nëse unë banoj, ta zëm, një qytetar i Vlorës banon në Transbalkanike, edhe do të shkoj në Orikum, si bje më kollaj, të marë bypassin? Nëse është e shtunë apo e djelë, me siguri që po. Nëse është ditë normale jave, ose nëse është mes ditë, pra në orët e drekës ku nuk ka shumë trafik, le temi që mund të aksesoj edhe qytetin. Po në të kundur, mund të ishte zgjedhje shumë mirë edhe bypassi. Pra, Jerula, për ata që është e premte sot, me siguri do të shkojnë në drejtjugu të tjenë të shumët, dhe do të duhet pra pikërisht për të, është e kundur pra për ta marrë këtë bypass dhe për të shmangur gjithë qytetin e Vlorës, apo jo, mund të themi këtë? Pa diskutim që po. Shumë mirë. Milani mirë. Si që t'i gjuam ministrën jam në kaluar, do t'ishtë edhe kërë ministrë sot për inaugurimin edhe përfaqësues bashkimit evropian që janë gjithashtu kontribues në këtë rrugë. Shikojmë se ç'do ndodhi sot në Vlorë. Faleminderit shumë. Erola Ziaj drejt për drejt pra nga qyteti Bregdetar për ta sjellë këtë lajm mirë zonën e Zotrinë. Është pra fundjavë do ta përdorni këtë bypass të ri.